Mirë po, edhe Taulantin, edhe Ramën, i shof që thonë, ja kemi shtrejt dorën, këtyre që vinë vërdalë në institucionëve, i herën mujë, mujë në herë, se kur dhjo t'ja shiojnë erën nga mrena. A keni shtrejt dorë bashkëpunimi, apo dorë mashtrimi, se kur s'keni bë marrëveshje, veç pazaren ku rrisë qytetarëve shqiptarë. A keni shtrejt dorë apo gjake, traste, tendra, thes, ku di unë se qëfar keni shtrejt. Edhe falje gjasht në i bashkive, në 30 qeshorë, që nuk marën pjesë, pjesa tjetër, unë nuk besoj që ishte në kaos politik i shqiptarve që jetojnë këtu. Ishte pazari dorë shtrirë me tras pas dore. Zoti Murizi, ne ua kemi thënë me kolegët tuaj të partis nga e cila vini, kemi pasur vetë se një çështje kusht për reformën zgjedhore. Votën e shqiptarve që jetojnë jashtë territorit. Nuk ka partia socialiste kushte për reformën zgjedhore. Pa dyshim, historikisht, teksa janë bërë reforma zgjedhore në këtë vend, është punuar në mënyrë koherente me opozitën parlamentare, por dhe me opozitën jo parlamentare. Sepse nëse i referoni frymës së kushtetutës, por edhe të kodit zgjedhor në Republikën e Shqipërisë, merren për bazë rezultatet e zgjedhjeve të fundit. Dhe në rezultatet e zgjedhjeve të fundit, pa dyshim që Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, janë parti të cilat rezultojnë të jenë parti parlamentare. Dhe për këtë arsye, harroje ti se unë pas kam dashuri për Lulzim Bashën. Gjë e fundit që mund të më akuzosh kjo është, por ama kam respekt për historinë politike të këtij vendi dhe për vijushmërinë e komunikimit dhe dialogu politik gjithë përfshirës.